Gjatë këtij viti, nëpërmjet intensifikimit të punës në të gjithë strukturat e policisë së shtetit, është bërë i mundur forcimi i luftës kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, forcimi i marrëdhënieve me agjencitë e tjera listbatuese, partnerët ndërkombëtar dhe organizatat e specializuara në luftën kundër krimit. Forcimi i kontrollit kufitar dhe përmirësimi i shërbimit në pikat e kalimit kufitar si kusht për të garantuar lëvizjen e lirë të njerëzve dhe mallrave. Në fushën e menaxhimit kufirit janë bërë përmirësime të dukshme si në ngritjen e kapaciteteve institucionale, ashtu edhe në pritjen e menaxhimin e flukseve migratore. Në zbatim të marrëveshjes me Frontex gjatë vitit 2021 është forcuar më tej bashkëpunimi operacional, duke shënuar rezultate konkrete në drejtim të parandalimit dhe goditjes së aktiviteteve kriminale ndërkufitare e tjera. Këto rezultate dhe ky progres janë vlerësuar maksimalisht edhe nga partnerët ndërkombëtar. Intensifikimi i masave policore për të goditur që në embrion fenomenin e kultivimit të bimëve narkotike, duke rritur kapacitetet parandaluese, por edhe goditse ndaj rrjeteve trafikimit si dhe forcimit të mëtejshëm të bashkëpunimit me partnerët ndërkombëtar të drejtim. Përmirësimi i sistemit qarkullimit dhe kontrollit rrugor për krijimin e një kulture europiane të lëvizjes, sensibilizimi dhe ndërgjegjësimi drejtuesve të mjeteve dhe këmbësorëve, modifikimi i normave të sjelljes duke përshtatur masat administrative me sjelljen në rrugë, në lidhje me shpejtësinë, alkoolin, përdorimin e celularit si dhe normave ekzistuese të transportit publik me dinamika të reja të transporti. Kohët e fundit në dispozicion të policisë rrugore janë vendosur mjete e pajisjes të teknologjisë së lartë. Vijimi i procesit të implementimit të policimit komunitet si një filozofi që angazhon në partneritet dhe në mënyrë proaktive policinë dhe komunitetin për ta adresuar krimin dhe sjelljen antishoqërore. Lehtësimi i procedurave dhe rritja e ofrimit të shërbimeve ndaj qytetarëve me standarde bashkëkohore, duke parandaluar dhe fenomenin e korrupsionit në nivele të ndryshme. Përmirësimi i infrastrukturës dhe logjistikës si dhe përdorimi i teknologjive bashkëkohore, ngritja e kapaciteteve njerëzore, rritja standardit shërbimit, duke rritur kështu besimin tek qytetarët dhe përmirësuar imazhin. Paraprakisht lejonit ju bëjmë dije se gjatë muajit tetor që korrespondon dhe me marrjen e detyrës nga ana ime, kemi zhvilluar analizat e strukturave të policisë së shtetit në qendra dhe në bazë, ku ndërmjet të tjerave është bërë bilanci i punës së drejtanishme dhe janë përcaktuar objektivat ku duhet përqendrohemi në të ardhmen, për të mundësuar realizimin e prioriteteve dhe objektivave në fushën e ruajtjes së rendit dhe parandalimit e të goditjes kriminalitetit. Nga këto analiza rezultoi se si rezultati i masave dhe aktiviteteve të kryera, si dhe gjykuar nga trendi i drejtanishëm i treguesve të punës, është plotësisht i mundshëm realizimi prioriteteve dhe objektivave të vendosura në dokumentet tan strategjik dhe programi vjetor të punës. Para se të informoj për situatën e kriminalitetit në lidhje me disa ngjarje të rënda kriminale të ndodhura kohët e fundit, duhet ju informoj fillimisht për disa tregues të situatës kriminalitetit në vendin tonë për këtë vit deri më datën 31 tetor 2021. Gjatë këtij viti janë evidentuar gjithsej 27763 vepra penale, nga të cilat janë zbuluar 24452 ose 88.1% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, janë evidentuar 1549 ose 5.5% vepra penale më shumë. Karrënjët e veprave penale kundër personit me 10.7% dhe ato kundër pronës me 6.1%. Ka rritje të goditjes krimit organizuar dhe korrupsionit, dhe konkretisht vepra penale të korrupsionit me 30.7%, në fushën e krimeve ekonomike e financiare me 20.7%, në fushën e pasimit parave me 8.5%, në fushën e terrorizmit me 5.5%, në fushën e krimeve kompjuterike 144.3%, në fushën e narkotikëve 48.6%, në fushën e trafiqeve të palishme 1.5%, grupe strukturuara dhe organizata kriminale 123.7%. Gjithashtu ka pasur rritje të veprave penale të dhunës së familjes me 3.7% dhe fushën e qarkullimit rrugor me 8.8%. Për sa i përket peshës që zënë këto vepra penale në tërsinë e kriminalitetit, gjendja paraqitet: krime kundër personit zënë 9%, krime kundër pronës 19%, veprat penale të korrupsionit 3%, veprat në fushën ekonomiko-financiare 10%, veprat në fushën e narkotikëve 9%, trafiqe 3%, dhuna në familje 4%, vepra në fushën e qarkullimit rrugor 16% dhe të tjera 25%.
Vepra penale kundër personit, evidentuar 2293 vepra penale, nga cilat janë zbuluar 2160 vepra penale ose 94.2%. Me në krahasim me të njëjtën periudhë vitit kaluar, janë 276 ose 10.7% më pak vepra kundër personit. Vepra kundër pasurisë janë evidentuar 4930 vepra penale, nga cilat janë zbuluar 3119 ose 63.3% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, janë 323 ose 6.1 vepra penale më pak kundër pasurisë. Shënohet rënje vjedhje me armë, vjedhje me dhunë dhe vjedhje banese. Vepra penale në fushën kundër korrupsionit janë evidentuar gjithsej 884 vepra, nga cilët janë zbuluar 828 ose 95.9% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë vitit kaluar, kemi 208 ose 30.7 vepra penale më shumë. Vepra penale në fushën ekonomiko-financiare janë evidentuar 3021 vepra penale, nga të cilat janë zbuluar 2838 ose 93.9% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, kemi 505 ose 20.7% vepra penale më shumë. Vepra penale në fushën e pastrimit parave janë evidentuar 407 vepra, nga të cilat zbuluar 400 ose 98.3% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë vitit kaluar, kemi 32 ose 8.5% vepra penale më shumë. Vepra penale në fushën kundër akteve terroriste janë evidentuar gjithsej 19 vepra, nga të cilat zbuluar 16, 84.2% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë vitit kaluar, kemi 1 ose 5.5% vepra penale më shumë. Vepra penale në fushën e krimeve kompjuterike janë 435 vepra penale, nga të cilat janë zbuluar 291 ose 66.9% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, kemi 257 ose 124.3 vepra penale më shumë, që shënon një nga fushat me rritje më të madhe krahasuar me vitin e parë. Vepra penale në fushën e narkotikëve janë evidentuar gjithsej 2762 vepra penale, nga cilat janë zbuluar 2326 ose 84% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë të vitit kaluar, kemi 904 ose 48.6 vepra penale më shumë. Janë sekuestruar 81.1 kg heroin, 36.7 kg krahasuar me 2020-ën, më shumë. 605.1 kg kokain, 602.2 kg më shumë krahasuar me 2020-ën. 2627.7 kg marijuana. Janë zgjesuar 164.765 bim narkotike kanabis ose 18.5 më shumë se në ditën periudhë vitit kaluar. Vepra penale në fushën kundër trafikut të palishme janë evidentuar 969 vepra penale, nga cilat janë zbuluar 948 ose 97.8% e tyre. Në krahasim me ditën periudhë vitit kaluar, kemi 15 ose 1.5 vepra penale më shumë. Vepra penale të tjera janë evidentuar gjithsej 7391 vepra penale, nga cilat janë zbuluar 7091 ose 95.9% e tyre. Në krahasim me të njëjtën periudhë vitit kaluar, kemi 237 ose 3.1 vepra penale më pak. Shkelja e rregullave të qarkullimit rrugor janë evidentuar gjithsej 4825 vepra penale, nga cilat janë zbuluar 4584 ose 95% e tyre. Krahasuar me vitin e kaluar, kemi 392 ose 8.8% vepra penale më shumë. Vepra penale të referuara për grup strukturuar organizatë kriminale janë evidentuar gjithsej 39 vepra, referuar në enëve 333, 333A dhe 334, nga cilat zbuluar 18 ose 26.1% e tyre. Në krahasim me vitin e kaluar, kemi 23 ose 123.7% vepra penale më shumë. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.